almost my first trip outside of Tirana when I became ambassador here, to see what had happened in Durrës. Në fakt 2 vjet më parë udhëtimin tim të parë jashtë Tiranës, sapo kisha ardhur si ambasadore këtu në Shqipëri, erdha për të parë se çfarë kishte ndodhur me efektet pas tërmetit. And I'd like to once again extend the sympathies of the U.S. Embassy to the family and friends of the 51 people who lost their lives that fateful day. Dhe në fakt dëshiroj edhe një herë të shpreh në emër të ambasadës së Shteteve të Bashkuara edhe një herë ngushëllimet tona më të thella për 51 jetët e humbura të asaj dite të fatkeqe. I remember 2 years ago when I visited, it was actually January, but when I visited, I remember the devastation and the ruin, but what really remains with me is the determination and the sense of hope that people had. And I'm very glad to be back and to see so many things rebuilt. The job is not over, but it has certainly begun and it's moving forward. Dhe në fakt më kujtohet fare mirë që kur erdha këtu ishte vetëm thjesht muaji janar, dhe më kujtohet fare mirë se sa shumë punë ishte duke ndodhur me procesin e rindërtimit. E kuptoj gjithashtu që puna nuk ka mbaruar, por ende vazhdon me këtë proces. I think you'll all agree with me that Albania is a very special country with a very special history. And I'm so pleased to have had the opportunity to visit the majestic castles, villas, bridges, artwork, and remnants of so many ancient civilizations. Many of these, in fact, I've done with my friend Elsa. Dhe siç të gjithë jeni në dijeni, Shqipëria është një vend i jashtëzakonshëm, ka vërtet një histori shumë të pasur. Unë kam pasur mundësinë që të vizitoj kështillat e saj, vilat, urat, vepat e artit dhe madje mbetjet e qyteteve të fuqishme antike. Shumë për këtyre monumenteve kam pasur mundësinë edhe të vizitoj me mikën time, ambasadoren Elsa. These monuments stand as witnesses to the tremendous history of Albania and its enduring culture and resilience. Këto monumente qëndrojnë si dëshmitar të historisë së jashtëzakonshme të Shqipërisë dhe të kulturës dhe qëndrueshmërisë së saj të palëkundur. And I think any visitor to Albania cannot help but admire your heritage and your desire to preserve these treasures. And we want to be helpful to that effort to pass these important cultural legacies on to future generations, not only in Albania, but in the rest of the world. Besoj që kushdo që vjen në Shqipëri ka pasur mundësinë që të shikojë edhe të admirojë atë të cilën ju keni si trashëgimin tuaj dhe dëshirën për t'i ruajtur këto thesare. Dhe madje më tepër t'u përcjell këto brezave të arshëm, dhe jo vetëm shqiptar, por edhe gjithë botës. So we're not only proud as the U.S. Embassy to be able to support this restoration through the U.S. Ambassador's Fund for Cultural Preservation, but we're also very proud and happy to be able to do this in partnership with the Swedish Embassy. Ne jemi vërtet shumë krenar si ambasadë e Shteteve të Bashkuara që të mund të bëjmë të jemi pjesë e kësaj përpjekje rindërtuese përmes Fundit të Ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara për ruajtjen e trashëgimisë kulturore, por gjithashtu jemi krenar edhe të jetë kënaqur që të mund ta bëjmë të me miqtë tanë të ambasadës suedeze. And I'd also like to thank the architects and engineers from Cultural Heritage Without Borders for working so tirelessly to study each detail of this landmark to ensure that every single piece that is put back together is understood and is protected for generations to come. Dëshiroj gjithashtu të falenderoj arkitektët dhe inxhinierët nga trashëgimia kulturore pa kufi, të cilët kanë punuar pa u lodhur për të studiuar çdo detaj të kësaj pike referimi dhe për të siguruar që çdo pjesë të kuptohet dhe të mbrohet për brezat që do të vinë. So whether we are building from scratch or whether we are rebuilding from ruins, it's always a matter of putting one rock on top of another, moving forward one step and another. And so we're very pleased to be here to watch today's very important step, and I think it is going to be pretty amazing to watch this 24-ton rock being moved. Dhe pavarësisht nëse bëhet fjalë për të ndërtuar diçka nga fillimi apo nëse bëhet fjalë për të rindërtuar diçka prej rrënojave, ne jemi vërtet të kënaqur që të mund të jemi në këtë proces hap pas hapi. Ne ta shikojmë që çdo shkëm vendoset në një shkëm tjetër ose çdo hap pason hapin vijues. Jemi gjithashtu të kënaqur që kemi mundësi të shohim hapin e radhës, që është ngritja e këtij shkëmbi 24 tonësh.
përpara jush. And it's particularly wonderful. You are the sunshine. All the young people who are here, you provide the sunshine on land. So thank you for coming. It's great to see you. Gjithashtu dëshiroj të falenderoj edhe të rinj që ndodhen këtu, sepse me të vërtetë jeni shkëlqimi ose rrezja e diellit. Dua t'ju falenderoj që jeni këtu pjesëmarrës me ne sot. All right, so let's see. Në rregull atëherë. Le të shohim. Thank you. Ekspertëve. In 2019, as you know, the devastating November, the earthquake happened. And of course, it was not predicted in our plan, and it was not predicted in anyone's plan, but it taught us a very important lesson that here, when the walls were weakened, our relation was actually strengthened because we managed to be flexible and to understand the situation of emergency that was created. Kur ndodhi tërmeti në vitin 2019, asnjëri nuk ishte planifikuar për të ndërhyrë në fakt në këtë monument apo në monumente të tjera të dëmtuara. Por tërmeti na mësoi që ne duhet të jemi fleksibël dhe na mësoi se si duhet të bashkëpunojmë. Dhe në fakt dobësimi, le të themi, apo dobësimi i këtij muri dhe rënimi i murit forcoi më shumë marrëdhënien midis partnerëve tanë. So we managed to be flexible, but we also managed to attract another friend into this extremely important reallocation of funds and support that was so much needed in this very moment. And our partner, the US Embassy and the Ambassadors Fund, managed to mobilize $800,000, a huge sum that was so desperately needed. And thanks to our support, to the US support, we stand here today. So I think that is a very good example of flexibility, trust, and friends in times of emergency when you really need to have friends. We were here.